Jemi rikthyer sërish në studio, po ndiqni Euronews Albania. Një javë më parë në Tiranë u nënshkrua memorandumi i bashkëpunimit për portin turistik të Durrësit mes qeverisë shqiptare dhe investitorit Muhamet Alabar, por për të diskutuar më shumë në studio un kam zotin Erlis Hereni, i cili është administratori Albania Sea Sport Development Company, shoqëri aksionere në pronësi të autoritetit portual në Durrës. Zoti Hereni, mirëseerdhët. Gjithë dhe shumë faleminderit për hapësirën, sepse është shumë e nevojshme të sqarojmë disa gjëra që në fakt janë bërë objekti një, po themi, diskutimit pa informuar nga personat ndryshëm. Jemi këtu për t'i dhënë përgjigje gjitha pikpyetjeve të cilat janë ngritur. Zoti Hereni, ju keni firmosur javën e kaluar nga pala shqiptare edhe memorandumin. Si do t'vijojë ai më pas, cilat janë hapat që do të ndiqen? Për para se të shkojmë e shpjegojmë arsyen se pse u firmosa e memorandum, që për hir të zvërtetës kryeministri Rama tha jo pak në gjatë fjalës së tij në ditën e firmosjes së memorandumit. Më jepni vetëm 2 minuta kohë për të shpjeguar se si erdhëm këtu. Zhvillimi i portit Durrësit nuk është një ide e cila lindi një ditë papritur. Zhvillimi i portit Durrësit është një deduksion logjik i një vendimarrje që ka nisur që në vitin 2014 kur qeveria shqiptare ndërmori përsipër që ti vinte një lloj frene revanshit me abuzimin që bëhej me tokën edhe me ujin. Pra, miratoi ligjin për planifikimin e territorit dhe pas ndoqën shumë plane, siç ishin plani i përgjithshëm kombëtar Shqipëria 2030 dhe plane respektive lokale të cilët përshkruani mënyrën se si do të zhvillohej toka apo hapësira ujore e Republikës së Shqipërisë. Ndër këto plane, ndërmjet kryesorët i cili cek edhe fushën ku ne operojmë, është dhe plani kombëtar sektoral i transportit detar dhe infrastrukturës portuale, i cili vetvete bëri 2 gjëra. Luante rolin e një strategjie kombëtare për rialokimin e strukturave të ndryshme portuale dhe aktiviteteve që ato mbulonin, njëkohësisht adresonte transformimin e disa strukturave portuale nga destinacioni që kishin në destinacion turistik, natyrisht duke i zëvendësuar në hapësira të tjera për punimin e volumeve që kishin këto hapësira portuale. Konkretisht për portin e Durrësit, pra, sepse strukturat portuale në Republikën e Shqipërisë fillojnë që nga Shkodra dhe deri në Saranë, për portin e Durrësit kishte një interes të veçantë të shprehur nga Emiratet e Bashkuara Arabe, i cili u adresua nominalisht edhe në marrëveshjen në G2G, pra, në marrëveshjen government to government midis dy qeverive që u firmos mes qeverisë shqiptare dhe asaj të UAE-s, ku porti i Durrësit rizhvillimi i tij më saktë, destinacioni i tij në një port elitar turistik, ishte një nga 3 projektet kryesore krahas fushave tjera të bashkëpunimit. Dhe konkretisht, qeveria shqiptare, me qëllim realizimin e këtyre, po themi, e këtyre projekteve që ndërmorën me mbështetjen e UAS, mori për sipër që si pas kërkesës së investitorit, që ju e përmëndë dhe ju falenderoj, që është zoti Muhamet Alabar, i cili me një nga kompanit e ti ka zgjedhur të vijë në Shqipëri dhe të investohet, parashtruan kërkesën për të marrë statusin e investitorit strategjik me qëllim investimin në portin e Durrësit në zbatim të kësaj marrëveshje. Dhe që nga një moment ka patur 3 vite negociata, mos gaboj? Nuk janë përmbushur 3 vite, po jemi afër 3 viteve. Dhe negociatat kanë kaluar fazat ndryshme. Kanë qenë ato që kanë qenë pjesa e fazës interesit të shprehur, verifikimi paraprak që bën investitori, kryerja e vendit. Dhe më pas kemi kaluar në realmin procedural, ku përmes një vendimi të Komitetit të Investimeve Strategjike, që është i dhjetorit të vitit të kaluar, i datës 2 dhjetor të vitit të kaluar, është marrë vendim që ky port në zbatim të kësaj G2G-e, por veçanërisht të planit kombëtar sektoral që zhvendoste operimin tregtar të portit të Durrësit në zonën e Porto Romanos, pra diku në veri të portit të Durrësit, dhe gjej rastin të ritheksoj faktin që një ndër terminalet e portit Porto Romano është prezantuar nga kryeministri Rama, zëvendës kryeministri Balluku dhe drejtori i portit zoti Vëngu në samitin e NATO-s dhe është ofruar si hapësirë për të sjellë pse një terminal NATO duke rritur nivelin e sigurisë në hapësirën ujore shqiptare dhe duke treguar edhe një herë nivelin e partneritetit që ka Shqipëria me NATO-n për të hapur mundësin e zhvillimit të terenit të portit Durrësit, i cili, le ta themi, nuk ndodh as për një ditë, as për 2 dhe as për 3. Do thotë, e gjithë tymnaja që është hedhur që kjo gjë
ka dështuar përpara se të filloj, është tërësisht... Të vlasim, edhe për këtë pjesë. Është tërësisht jashtë asaj çka ka objekt zhvillimi i këtij projekti. Do të flasim, por do doja të ndalesha pak tani çfarë ndodh pas marrëveshjes, kur do të nis puna, sa do të zgjas puna? Memorandumi që firmosëm, se pikërisht këtu desha të vi, memorandumi që firmosëm ishte një detyrim i paraparë nga vendimarrja e Komitetit Investimeve Strategjike, ku palët ran dakord që të përcaktojnë termat e bashkëpunimit në fazën paraprake përpara se marrëveshja e dakordsuar mes komiteteve përkatëse të negocimit të shkojë në parlament për tu votuar. Dhe kjo është një moment shumë i rëndësishëm, sepse të thëni të shkojnë në parlament për tu votuar nuk është një lavgoje. Do thotë, kjo marrëveshje do të jepet mundësia të gjithë përfaqësuesve të popullit në parlament, komisioneve përkatëse që e pararendin për të parë këtë marrëveshje nga ja tek zhja dhe për të pse jo për të debatuar dhe sugjeruar mbi këtë marrëveshje. Konkretisht presupozohet që me fillimin e sesionit parlamentar të fillojë procedura, pra me përfundimin e fazës përfundimtare të negociatës dhe fillimin e sesionit parlamentar, të fillojë procedura zyrtare, ligjore, kushtetuese e çuarjes së kësaj marrëveshje në Parlamentin e Republikës së Shqipërisë. Në momentin që marrëveshja kalon dhe si pas procedurës ligjore kthehet në ligj, pra kthehet në një detyrim për të gjitha palët, për të gjithë ne që jetojmë këtu. Nga i moment sa nga, ko? Nga i moment, ne nuk mund të vendosim një kohë, unë di të them për kohën që kemi ne si end i ngritur shoqëria aksionare e themeluar nga Porti Durrësit për interes të këtij projekti, që të shkojmë drejt lidhjes së një marrëveshje me tani më lidhjes së një marrëveshje me Zotin Alabar dhe krijimit të një SPE-je të re apo të një SHA-je të re që do bëjë ndërtimin faktik të portit të Durrësit. Po, zoti Reni, ne do ta vazhdojmë bisedën së bashkur, por do doja që të ndjekim një kronik ku kryetari i Partisë Demokratike Sali Berisha dhe kryetari i Partisë Liri zoti Meta kanë ngritur akuza të ndryshme sa i takon dhënies së portit të Durrësit pagar të 1.5 milion metra katror trual. Ndjekim për më tepër kronikën, rikthehemi për ta diskutuar në studio. I Partisë Demokratike Sali Berisha ka akuzuar kryeministrin Rama për projektin e portit të ri turistik në Durrës. Edi Rama deklaron se i ka dhënë një kompanie territorin prej 1.5 milion metër katror të portit të Durrësit për ndërtimin aty të Dubai City e Mar Rama apo Rama e Mar, pra të Dubajt të vetë dhe jo të shqiptarve. Dhënja pagar e 1.5 milion metër katror trull, kudo që të ndodhë kjo, është një shkelje flagrante e ligjeve të vendit dhe jo vetëm atyre, po dhe ligjeve ndërkombëtare. Edhe kryetari i Partisë Lirisë Ilir Meta hodhi akuzën ndaj kryeministrit duke thënë se ai kërkon që të lësh Shqipërinë peng edhe 50 vite të tjera. Shteti shqiptar përmes këtyre vendimeve tërësisht të bëra në errësirë kapitalizon mbi 1.5 milion metra katror sipërfaqe trulli të portit të Durrësit me një vlerë jashtëzakonisht të lartë si aseti më strategjik i vendit, e cila do të ishte automatikisht sipas marrëveshjes pronë e koncesionarit. Opozita kërkon nga qeveria transparencë për projektin e portit turistik të Durrësit dhe portit tregtar në Porto Romano. Kemi ndjekur qëndrimet e zotit Berisha dhe zotit Meta sa i takon portit të ri turistik në Durrës. Zoti Hereni, kujt i kalon trualli? A do t'i kaloj kompanisë e marrë? Spari njërë, dëgjova një shifër 1.5 milion metra katror të portit. Po. Unë ftoj çdo inxhinier topograf, i cili zotron një dron surveyor mbi kyqyrës, të shkojë të bëjë mapjet se sa metra katror ka porti, sepse nuk ka asgjë më tepër se 80.9 hektar. Dhe këto 80.9 hektar me një vendim të Këshillit Ministrave që u miratua vetëm para pak kohë, kanë kaluar Ministrisë së Financave në dispozicion të fondit saj për zhvillimin e projekteve strategjike. Dhe eventualisht, e pra e ka Ministri e Financave sot që flasim, dhe këto janë të verifikueshme sepse janë vendimet e Këshillit Ministrave, nuk janë të fshehura, janë online, për kë nuk i gjendet online, mund t'ua vëmë dhe në dispozicion. Të cilit projekt, pasi nuk janë tek fondi investimeve strategjike? Të projektit të portit të Durrësit, të marinën detare. Asgjë çka po diskutojmë ne këtu nuk ka lidhje me Porto Romano. Pra kompania e marr do ta marr truallin? Trualli i vënë në dispozicion do t'i kaloj entitetit që unë përfaqësoj, pra ASDC-s. Dhe ASDC-ja
në zbatim të kontratës dhe marveshjes e cila do të firmose dhe do të kalojë në parlament, do të vërë në dispozicion truallin plot by plot, ose gjurm pas gjurm zhvillimi. Truallin mbetet në pronësi të shtetit shqiptar. Truallin mbetet në pronësi të institucioneve të shtetit shqiptar, sepse shteti shqiptar në këtë projekt ka hyrë si bashkëzhvillues, nuk ka hyrë si s'po dua tani të ripërsëris pretendimet, sepse un i shoh totalisht pa vend, por ajo që di të them është që truali ngelet prej 80.9 hektarësh, asnjë metër katror më tepër. Kaq ka porti shqiptar sot i Durrësit në të, po themi, të konsoliduar si pron, e cila i është vënë, vërtet i është vënë fondit investime strategjike në dispozicion, por që për shkak të fazimit të projektit nuk cënon qoftë edhe për 1 metër katror apo për 1 TEU, që është matja, mënyra me cilën matet zhvillimi në port, punën e portit. Kjo nuk ka për të ndodhur. Jo pa qëllim, thash, zhvillimi është i fazuar, gjithë zhvillimi është i detajuar mëtej në marveshje, për cilën unë sot nuk do doja t'jepja detaje më tepër, për shkak sepse do t'jetë... Nuk është publikuar ende. Nuk është publikuar sepse do të shkojë në parlament, do publikohet në parlament, do t'jepet e drejta kujt do të jap, po them, versionin e vetë, mbi çka është shkruar, mbi çka është dakordsuar në marveshje, jo në mënyrë të errët, por në mënyrë krejt ligjore, në zbatim të legjislacionit të Republikën e Shqipërisë për investime strategjike dhe në një hapësirë kohore të cilën ju e dëgjuat me veshët tuaj, ka shkuar gati deri në 3 vjet. Pse? Dhe u tha disa herë që në jo pak raste ka pasur në thojza krisje. Pse? Me qëllim garantimin që shteti shqiptar të marrë maksimumin nga ky zhvillim Zoti që shkore 2 miliard euro. Kryesisht për projekt ligje të ndryshme, por edhe marrëveshje ka një konsultim publik. Pse nuk është paraqitur njëherë për konsultim publik për qytetarët e Durrësit? Të njihen nëse kjo tokë dhe ky trual do t'i kaloj apo jo kompanisë e marr apo do të qëndroj pronë e shtetit shqiptar. Të thuash që zhvillimi i portit nuk ka kaluar për konsultim publik është pak jo tamam e saktë. Pse? Sepse unë rendova para pak një sër hapash ligjor që janë marrë për të shkuar deri këtu. Secili nga ato hapa ka pasur detajimin për katës lidhur me çfarë do të ndodhë me terrenin e portit Durrësit. E ka pasur plani i përgjithshëm vendori vitit 2021. E ka pasur PDV për cilën Bashkia e Durrësit ka bërë konsultimet për katse në respekt të legjislacionit në fuqi. Pyetja ishte sa i takon marrëveshjes. Marrëveshja nuk ka shkuar ende në parlament. Jo, pse nuk ka kaluar për konsultim publik? S'mund të kaloj marrëveshja për konsultim publik, sepse marrëveshja sot që flasim ne nuk është e firmosur. Dhe marrëveshja është hartuar nga dy komitete të cilët janë ngritur me vullnetin e palëve në këtë marrëveshje, ku qeveria është si bashkëzhvillues dhe do të shkojë në përfaqësinë më të lartë që ka popullësia shqiptare, populli shqiptar që është parlamenti i Republikës. Në këtë mënyrë a keni cënuar të drejtën e qytetarëve të Durrësit për të mos u njohur? Kategorikisht as të Durrësit as të Shqipërisë, sepse edhe një herë po e them, po shkon marrëveshja, po shkon për tu ratifikuar në parlament. Është niveli më i lartë i përfaqësisë i zërit qytetar që ekziston sot në të gjithë vendet perëndimore. Nuk u miratua një ligj natën, siç u tha, por është miratuar, është hartuar, është draftuar, është negociuar një marrëveshje me gjithë elementet e saj, e cila do të shkojë për të votuar dhe debatuar në parlament. Pra nuk mund të thuash që kjo marrëveshje nuk ka kaluar hapat, sepse nuk është një ligj, s'është një ligj i mirëfillt, i hartuar nga qeveria dhe i dërguar. Jo, marrëveshja është një produkt i një pune shumë të gjatë, kolegjale, nga të dyja palët, por që qytetarët ende nuk janë njohur. Po nuk kanë si të njihen kur marrëveshja nuk ka përfunduar akoma. Pra marrëveshja është në fazën e vetë përfundimtare të po themi të përmbylljes elementeve të fundit dhe do të shkojë në parlament. Populli përfaqësohet nga parlamenti. Në qoftë se ka diçka që qytetarët e Durrësit me të drejtë mund të kërkojnë për të njohur, me të drejtë përfaqësit përkatëse në parlament mund të bëjmë punën e tyre. Po kjo është përtej procedurës. Zoti Hereni, edhe një saktësim dhe t'jemi edhe më të qartë edhe për publikun që po na ndjek, edhe një herë, pra trualli, toka ku do ndërtohet porti i ri turistik, do të qëndrojë pronë e shtetit shqiptar apo do të jetë pjesë pronë e investitorit, e kompanisë? Ju pyes. Si shkruar në marrëveshje? Ju pyes. Në momentin ku ndërtohet një godinë dhe një qytetar blen në atë godinë,
Unë nuk besoj që trualli në natë godin eventualisht qëndron nën pronsinë e pronarit apo jo. Sepse është në bashkëpronësitë të gjitha atyre që e popullojnë natë godin. Apo jo. Pra trualli sot që flasim është në pronsinë e shtetit shqiptar. Mbetet në pronsinë e shtetit shqiptar deri në momentin kur me marrëveshje të tjera specifike i kalon për zhvillim investitorit. Dhe në momentin që investitori do të marrë certifikatën e përdorimit, marrëveshja, më pas ai trual bëhet pron e bashkëpronarëve që janë aty në atë godin. Pra pjesë do të jetë e trualit do të jetë investitori në momentin që ta marrin në përdorim. Edhe ju nëse zgjidhni të blini në atë godin. Por ndërkohë, nëse unë zgjedh që të blej një apartament. Absolutisht. Prona do të jetë në emrin tim? Natyrisht që po. Apo të shtetit shqiptar? Natyrisht që po, sepse unë nisa ta thosha pak më përpara, po unë ndërprem nga diskutimi dhe nga debati. Modeli biznesit për operimin e Durrës Yachten Marina ka disa produkte. Janë hoteleria me nivele 5 yje plus, është marina tregtare, janë dyqanet, janë dhe apartamentet real estate. Qytetarët cilë do zgjedhin të blejnë apartamente apo real estate, do të bëhen pronar eventualisht të këtyre apartamenteve, si kudo tjetër besoj si ashtu siç mund të jemi edhe unë dhe edhe ju pronar të një apartamenti këtu ku jetojmë në Tiranë apo diku tjetër. Pronësia mbi marinën ngelet e shtetit shqiptar. Pra investitori e merr e zhvillon dhe pronësia ngelet e shtetit shqiptar. Ata kanë vetëm drejtën ta përdorin për një hapësirë caktuar kohore për cilën është rënë dakord në marrëveshjet e që do publikohet eventualisht kur shkojnë në parlament. Çfarë ngelet në pronësi të shtetit shqiptar në referencë të përqindjes që shteti shqiptar ka mbi fitimet? Shteti shqiptar e ka në perpetuitet, do thotë e merr tani me përqindjen e përcaktuar dhe e merr gjatë gjithë kohës për shkak të qenit bashkëzhvillues dhe bashkëoperues i Durrës Yachten në Marina. E rëndësishme është të themi që sot që flasim ne, trualli është në pronësi të shtetit shqiptar, nuk janë 1.5 milion metra katror, siç u tha, po janë 80.9 hektar, dhe 80.9 hektar përbëjnë diku tek 800 metra katror, kaq ka porti Durrësit sot. Zotë Ereni, nëse kompania investitori do të dalë me humbje, a ka gjob shteti shqiptar si është dakordsuar në marrëveshje? Këto janë disa teknikalitete të cilat do të bëhen publike pak më vonë. Do të bëhen publike. Çfarë do të fitojë shteti shqiptar? Shteti shqiptar do të marrë një përqindje e cila është dakordsuar dhe do të, po themi, finalizohet përmes ratifikimit marrëveshjes në parlament mbi fitimet që dalin nga projekti, si dhe në perpetuitet nga operimi i të gjithë modeleve të biznesit që do të sjellë ky projekt. Edhe nëse del me humbje kompania, investitori? Edhe një herë. Ju po kërkoni të merrni detajet të cilat unë do kërkoja mirëkuptimin tuaj që të mos i sillja sot, sepse përsa nuk është ratifikuar marrëveshja në parlament dhe nuk është firmosur, nëse mund të rezultojnë të pavërteta. Kështu që kuptoj. Kërkoj mirëkuptimin tuaj dhe veçanërisht e qytetarëve që të japin kohë edhe shumë pak kohë fillimit të sesionit parlamentar për të ku do të ketë ku marrëveshja do të shkojë në formën e projekt ligjit edhe në parlament. Do të shkojë në parlament për të ratifikuar dhe më pas do të firmoset nga subjektet përkatëse, subjekti investitor dhe institucionet që do përfaqësojë qeverinë shqiptare. Do doja edhe një pyetje të fundit sa i takon akuzave të opozitës ngritur për portin turistik të Durrësit. Kryetari i Partisë Demokratike zoti Berisha shprehet se ky port është dhënë pagar, duke shkelur në këtë mënyrë ligjet e vendit, por edhe ato ndërkombëtare. Si qëndron e vërteta, zoti Ereni, duke qenë se ju jeni edhe më në brëndësi të kësaj çështje? Unë e shpjegova para pak. Zhvillimi i portit të Durrësit është produkt i një marrëveshje government to government, pra një marrëveshje ndërmjet dy qeverive. Dhe kush është jurist e di shumë mirë këtë që po them. Pra ka një marrëveshje midis dy qeverive dhe qeveria e Emirateve të Bashkuara Arabe, kryeministri e ka thënë vetë, si interesi i të ndjerit Khalifa bin Zayed apo dhe MBZ-it që drejton shkëlqesisë i MBZ-it që drejton tashi, ka qenë që këto projekte të ndiqen në mënyrë nominale dhe i kanë mbështetur ato duke gjetur një terren përbashkët të interesit të investitorit dhe të qeverisë shqiptare me besimin që
kompania në fjalë dhe zoti Muhammed Alabar, projektet e cilëve e për cilit janë të shpërndarë në gjithë botën, po po themi më të mëdhajat që ndoshta dhe shqiptarët kanë vizituar Burj Khalifa, Dubai Mall, Dubai Marina e kësaj me radhë, do të replikojnë në Durrës të njëjtin standard duke sjell shumë e rëndësishme të njëjtin interes, sepse praktikisht ky projekt nuk po e prish portin e Durrësit. Ky projekt po krijon dy porte të reja, pra duke zhvendosur portin tregtar dhe duke krijuar një port turistik që do të jetë landmark në zonën e Mesdheut. Ky projekt nuk ndërton pallate. Ky projekt zhvillon infrastrukturë të re turistike portuale, zhvillon një lagje të re. 800.000 m2 apo 80 hektar nuk është një hapësirë e vogël, është një lagje e re e mirëfillt ku shteti shqiptar merr një përqindje shumë të lartë dhe të pakrahasueshme me marrëveshjet që janë bërë apo mënyrat se si janë dhënë pronat publike për investimet të ngjashme. Toka nuk falet, as nuk shitet, po është kontribut që na njihet ne si bashkëzhvillues. Dhe në fund, shteti në këtë mënyrë mbron dhe interesat afatgjatë të qytetarëve të Republikës, duke u siguruar që përmes përqindjes së dakordsuar dhe përmes angazhimit të shtetit si bashkëzhvillues, të sigurohet që investimi në portin e Porto Romano të jetë një investim që po themi mos bëmi deklaratë shumë bombastike, po të mos i kushtoj qytetarëve shqiptar asnjë qindar. Që do të thotë, ajo që po marim është shumë më e madhe, nga ajo që po, jo po japim, po nga ajo që po kontribuojmë në cilësinë e bashkëvillusit. Sa do të jetë numri i vendeve të punës, zoti Hereni, që do të krijohen nga ky investim, nga puna që do të nisë për ndërtimin e portit të ri turistik? Kur është bërë aplikimi në agjensinë tek AIDA, pra agjensinë e zhvillimit të investimeve strategjike, është dhënë një shifër diku tek 12.000 të punësuar për gjatë gjithë hapësirës, pra ndërtim dhe operim. Pra bëhet fjalë për diku tek 12.000 të punësuar që është numri i përafërt, të cilin ka parashikuar investitori të sjell, që nga momenti ditës 1 kur fillohen punimet dhe eventualisht deri në momentin kur plotësohet me staf tani më për të operuar hotelet, për të operuar njësitë ekonomike, për të operuar hapësirat e mëdha publike, parqet, qofshin këto parqe jeshile apo qofshin këto parqe lojrash për fëmijët, cilët do të vijnë në dispozicion të qytetarëve, dhe kjo jo të qytetarëve vetëm të atyre që jetojnë aty, por të qytetarëve të Durrësit, sepse hapësira nuk do jetë një gjë e mbyllur, por do jetë një gjë e hapur, do jetë një lagje e zhvilluar e qytetit për të treguar një mënyrë të re se si urbanistika e një Shqipërie që shikon nga dekada tjetër duhet të jetë dhe jo më një Shqipërie që shikon vetëm se si të shpik një diskutim dite apo të hedh balt mbi çdo lloj gjë të mirë që kërkohet bëhet, dhe kjo në kuadër të gjithë punës infrastrukturore që po bëhet nga Vermoshi në Konispol. Përmes ndërtimit të këtij porti, çfarë zhvillimi prisni ju që t'i jepet qytetit të Durrësit por edhe Shqipërisë? Është krejt logjike që një projekt i këtyre për masave të ketë edhe impakt direkt, po të ketë impakt indirekt në kohë. Një projekt i këtyre për masave natyrisht drejt për drejt si shteti shqiptar, si investitori natyrisht do të ketë përfitime nga operimi dhe nga shitja e njësive në port. Natyrisht impakti indirekt është po aq kolosal sepse të gjithë furnizuesit, të cilët do të jenë pjesëmarës që nga dita 1 duke filluar që me ndërtimin dhe pastaj operimin, do të ketë një treg të garantuar nga një hapësirë re urbane shumë dimensionale, e cila do të kërkojë furnizues të tillë. Pra qofshin këta furnizues privat, pse jo dhe furnizues shtetror? Uj, drita e kësaj rrad. Dhe natyrisht ka edhe një impakt social. Pse? Sepse nga një hapësirë e cila është një hapësirë që për shumë vite është, po themi, është bërë edhe është keq menaxhuar, por edhe ku është bërë maksimumi për të menaxhuar, nuk ka marrë potencialin e saj vetë më të mirë, sepse ka qenë një hapësirë tregtare e përpunimit të volumeve të skrapit, të qymyrgurit, të mineraleve të tjera, të kontenjerve, edhe të qytetarëve, që është mu në mes, që është mu në zemër të bregdetit shqiptar. Pra që do të mund të ketë, si pas parashikimeve të këti projekti, të ketë një tjetër vizion për mënyrën se si do tjetë turizmi shqiptar. Tani të bëj një pyetje. Është më bukur të shikosh kontenjerë që zbritën, apo të shikosh vela jahtesh në buzën e detit
të qytetit, të një nga qyteteve më të vjetra të Evropës, siç është Durrësi, e jo më e jo më të hapësirës me Zeu. Që do të thotë, impakti social do jetë po aq pozitiv sa edhe impakti ekonomik, si direkt, si indirekt. Tani, unë nuk jam ekonomist në profesion, jam jurist, por di të them që mjafton ta shikosh këtë projekt me një sy pozitiv dhe me sy dëshire për të zhvilluar dhe jo për ta bërë këtë projekt si, po them, element politikës ditës, për të kuptuar që ky është një nga projektet më të rëndësishme, për mos të në projekti më rëndësishëm në cilin i Shqipërisë për dekadën që vjen. Synoni që ta shtrini edhe në porte të tjera ndoshta, edhe pse është ende herët? Unë referova pak më përpara, referova planin sektoral të transportit detar. Dhe plani sektoral i transportit detar përshkruan mënyrën se si po zhvillohen portet. Nëse mund të jap një shembull, për para pak kohësh kryeministri inspektoi iniciimin e punimeve në Triport, në Vlorë. Në të njëjtën mënyrë të ngjashme, operimet e portit të Vlorës, pra operimet tregtare dhe të qytetarëve të volumeve, do të kalojnë në një port të ri mix tani më në Triport, i cili do të ketë komponentin e transportit të qytetarëve, komponentin e zhvillimit të volumeve pra të përpunimit volumeve të mallrave, njëkohësisht pacënuar edhe komponentin e vetë të peshkimit, shumë i rëndësishëm, i cili ndodhet në këtë port, dhe për qytetin e Vlorës ka dhe një rëndësi të veçantë. Ajo që do të ndodhi është përmes një bashkëpunimi partneritetit publik-privat, partneri privat do të ndërtojë të gjithë volumet dhe do të dozojë projektin me çelësa në dorë, dhe qytetarët e Vlorës, po pse jo dhe të rajonit jugut, do të kenë struktura të reja si për transport qytetarësh, si për përpunim mallrash, po ashtu dhe për peshkim, ndërkohë që i hapet rruga kthimit të strukturës së portit të Vlorës, natyrisht pa e cënuar që strukturën e marinës së saj, thjesht duke e përmirësuar atë, në një port tjetër jahtesh në më në jug të Vlorës. Pra, është gjithçka e planifikuar dhe qeveria shqiptare po ecën përmes i planit që ka miratuar dhe po vënë. Për t'u rikthyer pak sërish çështjes së portit turistik të Durrësit, ju përmendët pak më herët, por si është konceptuar i gjithë ky port? Do të jetë qendra, do të ketë qendra tregtare, apartamente? Do të ketë nga gjitha. Pra, 800.000 metër katror hapësirë për zhvillim është praktikisht është më shumë se një lagje re. Që do të thotë, do të ketë hotele luksoze me kapacitete dhe me nivel rating 5 yje plus, do të ketë hapësira në pjesën e marinës, do të ketë hapësira për ankorimin e jahteve në varësi të madhësisë së tyre, pra duke filluar që nga jahte të vogla deri në ato që quhen super jahte dhe janë të niveleve, po themi, botërore. Do të ketë qendra tregtare, dyqane, hapësira të gjelbërta, hapësira për argëtimin e fëmijëve, do të ketë hapësira kulturore, do të ketë gjithashtu edhe real estate-in siç parashtrova pak më përpara. Pra komponentët që do të përbëjnë këtë lagje, këtë mini qytet të ri brenda Durrësit, do të jenë të tilla dhe do të jenë të tilla që të mund të bëhen shumë atraktive për ata që synohet të jenë edhe të interesuarit primar të këtij projekti që janë të huajt. Ndërkohë, kur ishte edhe në Tiranë, zotja Lebar ka dhënë dhe një intervistë ekskluzive në Euronews Albania, ku ka folur edhe rreth projektit. Pritet që rreth 2 apo 3 muajve, tha zotja Lebar, të nisë edhe puna. Sa do të jetë kozgjatja dhe kur do të jetë gati porti i ri turistik në Durrës? Ajo që dua të ritheksoj është ajo që thash pak më përpara, që në momentin që marrëveshja kalon dhe ratifikohet këtu në parlament, atëherë ne si entitet kemi detyrimin që një hapësirë kohore shumë të shkurtër të krijojmë joint venture-in për të filluar përgatitjen e dokumentacionit paraprak, pra lejen e ndërtimit, detajimin përfundimtar të projektit brenda këtij viti. Nuk mund të jap një datë specifike, por natyrisht ne do bëjmë maksimalen për të filluar sa më shpejt punimet edhe të thyem tokën apo të break ground. Ndërkohë, nga ana tjetër, zotja Labar tha se investimi mund të shkojë edhe mbi 2 miliard dollar. Si e shihni ju këtë interes ndaj Shqipërisë? Investimi është dinamik. Ajo që unë mund të them është që vetëm gëzohem kur dëgjoj diçka të tillë, sepse tregon që vizioni i investitorit është për ta parë projektin vetëm pozitivisht,
për ta rritur atë, për ta bërë më cilësor dhe për ta bërë më atraktiv për po themi për të huajt që kërkojnë që mes dheun ta kenë një ndalesë, që ta kenë një ndalesë të tyre apo ta bëjnë shtëpinë e tyre, pse jo? Që dhe kur them të huajt, kam parasysh për qytetar të vendeve të ndryshme, nivelet e financave të cilave janë konsiderueshme. Pra, mund kënaqem që investitori ka synim që Durrësin ta vendos në hartën e qyteteve për të vizituar apo për të jetuar nga qytetar të botës të interesuar tani më për një vend që nuk është reklamuar ai sa duhet dhe nuk është zhvilluar ashtu siç duhet deri në këtë moment. Zoti Ereni, Porti i Ri do të jetë turistik, por çfarë do të ndodh me mallrat që do të shkarkojnë bizneset? Ta shpjegojmë? Po, në natyrisht. Unë e thash dhe pak më përpara që eventualisht operimet do të transferohen në Porto Romano. Besoj keni ndjekur, besoj keni ndjekur intervistat edhe të zëvendës kryeministres Balluku, por edhe të kryeministrit vet, kur kanë bërë prezantimin e fazës se ku ndodhet zhvillimi i portit në Porto Romano. Në një periudhë shumë të shpejtë kohore nga që është faza e parë e zhvillimit të projektit në portin e Durrësit, e cila në pjesën më të madhe të saj nuk i cënon, është e gatshme dhe nuk cënon operimet e portit. Kjo është një gjë shumë e rëndësishme dhe duhet theksuar shumë fort. Pavarësisht se mundet që në kuadër të fazës parë të projektit të ketë hyrje në pjesë caktuara të terenit të portit Durrësit, operimet e portit nuk synohen për asnjë moment. Kjo është pak po e sigurt. Kjo është edhe detyrim që na vihet nga Komiteti Investimeve Strategjike në cilësinë e orientimit për mënyrën si duhet të negocojë kontrata, por tani më është e përcaktuar shumë qartë edhe në dispozitat që ka marrëveshja kuadër që kemi bërë, që ne kemi dakordsuar dhe që shumë shpejt shkon në parlament. Shumë e rëndësishme është për të thënë që kjo marrëveshje shoqërohet edhe nga disa marrëveshje të tjera që bazohen te ajo, që janë marrëveshjet për mënyrën si do të kalojë, pra për modusin si do të kalojë pronësia, marrëveshjet e garancisë e marrëveshjet tjera. Që do të thotë, ka një sër hapa që do të ndërmerren, thjesht nevojitet vetëm pak kohë dhe më pak të pavërteta në televizion me qëllim që ky projekt të testes përpara. Okej, okay, ju falenderoj shumë për gjithë bisedën që zhvilluan, për t'i dhënë edhe përgjigje shumë akuzave të ngritura rreth këtij projekti. Ju falenderoj dhe ju mirpresim sërish në studio. Faleminderit ju dhe jam i gatshëm saherë që më kërkoni veçanërisht për të dhënë më shumë detaje për mënyrën se si ky projekt më i rëndësishëm i këtij vendi po ecën përpara. Faleminderit zoti Ereni.